e ndër tjera del ajo pyetja eksistenciale. Atë ka rënë mend për tjert, për tjetrin, për tjetrin, për personat me cilët je i rrethum. Çka i bati për ta? Çka i ba për këtë person? Veprat tuja a flasin të miren për ty? A flasin mirë për ty? Veprimet tuja a dëshmojnë në mënyrë konkrete aftësinë tënde për me ditë me dashtë? Aftësinë tënde që din me udhuru? Aftësinë tënde që din me pa praninë e Zotit në jetën e dikujt e nësaj të njësoj pranije, atyre veprën të miren e nuk nalet. Udhuron të miren e spendohet. Jeton të miren e banate e shkon drejt lumtunisë se për të është bërë.